Vera është periuda kur nevojat për gjak për të sëmurë talasemik, por edhe kategori të tjera janë të larta, por rezervat në bankat e gjakut ulen për shumë arsye. Durimi është rruga kryesore për garantimin e gjakut, por Shqipëria ka vetëm 10.7 nga 20 durime për 1.000 banor që duhet për të plotësuar nevojat. Për 1.000 banor ne kemi 10.7 durime, pra 10.7 dërues, ndërkohë që duhet jetë dy fishi i kësaj norme. Ne jemi duke punuar jo vetëm nëpërmjet fushatave të cilat bëhen, po themi, një herë në vit, por ne duam që këto fushata të jenë në mënyrë të përsëritur disa herë në vit, në mënyrë që të plotësojmë durimet punëtare për gjak. Ndaj Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i ka dhënë jetë nismës mjaftojnë 10 minuta për të shpëtuar 3 jetë, falë së cilës janë bashkuar 850 dhurues vullnetar të gjakut. Në ditën ndërkombëtare të dhurimit, Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manastirdiu ishte në bankën e gjakut në Lushnjë ku 86 vullnetar nga Tirana dhuruan gjak për fëmijët talasemik. Kishim vendosur që në 30 ditë të kishim 1.000 dhurime dhe vetëm në 10 ditë kemi 804 dhurime pa ato dhurime që janë bërë sot. Fushata e cila do të zgjasë deri në datën 4 korrik synon të arrijë 1.000 dhurues vullnetar për të plotësuar nevojat me gjak gjatë stinës së verës në mënyrë të veçantë për fëmijët talasemik.